Përshëndetje dashur teleshikues, ashtu siç ju lajmërova pak më parë, u rikthyem me intervistën e ditës me mua Ermal Peçin për të folur në fakt me gazetarin e njohur Ben Andonin për çfarë po ndodh brenda opozitës shqiptare dhe çfarë ndodhi sot gjatë ditës sotme në seancën plenare, por mbi të gjitha dhe për të analizuar në fakt një shkrim që ka bërë zoti Andoni që apo shkon Berisha drejt të djathës ekstreme. Për të folur për të çështje, në fakt kemi një lidhje Skype gazetarin e njohur Ben Andoni. Zoti Andoni, përshëndetje. Përshëndetje, mirë se gjej. Faleminderit që pranuat intervistën. Zoti Andoni, do doja në fakt ju pyesja pak për shkrimin tuaj, sepse më gacmoj këto sjellje radikale, apo dhe vetë qëndrimi që po mban zoti Berisha. A ka hapësirë që ai të shkojë drejt një të djathë ekstreme këtu në Shqipëri? Nga ana ideologjike, po, mund të shkojë. E para prej paqartësisë dhe kuptohet që ju e keni parë që zoti Rama, përballë zotit Rama, zoti Berisha gjithmonë ka përdorur një lloj narracioni të tillë, sipas të cilit e djathta ka nevojë të radikalizohet, sepse është e vetmja mënyrë që të përballë një autokrat si zoti Rama. Në fakt, zoti Rama duken element autokratik hapur, por koncepti imi të djathtës ekstreme merë spunto nga fuqia të djathës ekstreme në të gjithë Ballkanin dhe kuptohet edhe në vendet e Europës qendrore, që në farë mënyre janë laborator shumë i mirë për të djathë. Dhe kjo duket pikës pari në pjesën ideologjike, me gjithse Partia Demokratike aktuale, grupi i rithemelimit, është konfuz, por aty ti gjenë shumë element të së djathës ekstreme. Pjesën nacionaliste, pjesën e përballjes së antifashizmit, që ata po thuhet se e mohojnë fare, rekuizitën e shumë personazheve të cilët kanë artikuluar dikur edhe sot me pesha shumë të ashpra të së djathtës ose të së djathtës ekstreme, një lloj narracioni i ri për sa i përket betejës që bëhet në parlament, përballja me tezat e reja të Europës së Bashkuar e tjera, do më thënë në duke Partia Demokratike, grupi rithemelimit është për pjesën e integrimit, por mënyrën, shikimin si e bëjnë ata, mos njojen e non gradave, tregojnë aktualisht që kjo parti po merë elementës e djathës ekstreme, është një fat për Shqipërinë që si që ndodhë në ekonomi që informaliteti çuditërisht është fat për ekonominë, a shumë ndodh edhe në këtë rast që çoroditja ideologjike e Partisë Demokratike e bën që edhe këto elemente të djathtës ekstreme mos të duken realisht, po vëzhgues si puna juaj për shembull, i shikojnë me qetësi dhe nga ana tjetër mundohen sa më shumë që t'i vendosin në pa, sepse këto mund ta dëmtojnë shumë pjesën e opozitës tek ne. Zoti Andoni, në fakt nëse ne prekim ju dhe preket pak pjesën nacionaliste, por ne duhet kuptojmë që këta janë politikanë 30 vjeçar të tranzicionit. Dhe për të diskursit tyre ata kanë mëkatet e veta. Sa mund të gjej terren edhe duke përfshirë, sepse ne realisht jemi një vend i varfër, ne nuk mund të shikojmë dot Tiranën apo kuadratin ku jetojmë vet. Por në qofë se dalim për te Tiranës, ka disa zona cilat janë vërtet varfra. Sa mund të gjej teren kjo narrativ ekstreme, do thoja, duke sulmuar shpesher dhe duke mos njojtur çështjen e non-gratës, por në anën tjetër dhe duke sulmuar spakun që është një investim i cili është i ndërkombëtarve. Më sakt drejtësisë. Pikërisht ju keni kapur thelbin. Duke pasur një tokë gati shterp tashmë, duke pasur njerëz gati të çoroditur, duke pasur një publik i cili mendon ende tiki, madje edhe në fasha të cilat janë të moshës mesme që kërkojnë tikin nga vendi, tezat e së djathtës ekstreme janë shumë të lehta për të rrokur. E para, në pjesën nacionaliste ku luhet jashtëzakonisht, ju e keni parë që çfarë bëhet me mënyrën se si përcillen ngjarjet e Kosovës në vendin tonë. Nga ana tjetër, mënyra se si përcillet e shkuara dhe nga ana tjetër, mënyra se si shikohen problemet realisht të së djathtës që janë bazifondi
i ideologjisë të së djathës. Po të shikoni me kujtes, këto zakonisht zënë rënjë në shoqërisë tonat, të cilat janë të paqarta, të cilat gjenden para udhkryqeve, ndaj me ju vetëm për një koncept, për konceptin e tranzicionit. Në momentin që një vend miraton një kushtetut, nuk mund të quhet në tranzicion, mund të quhet vend parademokratik, mund të quhet një vend me demokraci hibride, një vend me demokraci të dobët, me demokraci të përparuar e tjera. Vendi jon kam përshtypjen është tek pjesa e demokracisë hibride, por nuk jemi më në tranzicion, që në momentin që kemi ratuar kushtetutën, tashmë je në sens tjetër për ballë demokracisë. Si këshill unë vlerësoj dhe e gjoj me vëmendje dhe e vërtet e tillë është, do më dhe një demokraci i brite, sepse ashtu bëdet kalimi nga komunizmi në këtë demokraci që ne kemi sot. Në fakt, zotë Andoni, duke elaboruar gjithë të tema, ne kemi vizitën e SPAK që e shojmë që në Shtetet e Bashkuarat Amerikës, një vizit zyrtare, Altin Dumanit, bashkë me 10 prokuror të tjerë. Aktualisht, kjo vizit që edhe pse ambasada amerikane po mundohet ta pasqyrojë dhe për t'i njoftuar dhe qytetarët në media duke shpërndar në faqen e vet të rrjeteve sociale të Facebook, sure, që është një faqe zyrtare, në anën tjetër duket sikur nuk po merr shumë vëmendje mediatike për shkak të ngjarjeve që po ndodhin në seancat penare apo dhe në përplasjet që po bëjnë deputetët e Berishës. A është kjo një strategji për të larguar vëmendjen dhe për më së pasur qytetarët mesazhin e duhur që ambasada amerikane po ju jep që SPAK-u është një investim i joni dhe është një garanci të cilit jemi ne në to? Shikoni, qytetarët kanë një lloj ndjesie e cila vjen nga intuita instinktive, që do të thotë e din shumë mirë këtë perceptimin që ju bëni me të drejtë që çdo gjë që paraqet ambasada amerikane duhet marrë si e vërtet dhe duhet marrë si një pik vështrimi se si do shkoj politika jo. Në këtë rast kemi qasjen që ata kanë marrë ekipin kryesor të SPAK-ut dhe unë besoj që përveç trajnimeve speciale se nuk mund të trajnosh kryetarin e SPAK-ut edhe zëvendës kryetarin sepse kanë eksperiencë madje edhe më shumë se njerëzit që mund të marrin në trajnim, po besoj që po marrin mesazhe shumë direkte dhe inkurajim. Por njerëzit shikojnë pak edhe problemin de jure, dhe problemin de jure është ajo që shikojnë, ajo që prekin nivelin e parlamentarizmit ton. Dhe kjo do të thotë, kur në vitin 2023 ti ke këtë nivel parlamentarizmi, çfarë do që të bëjë ambasada amerikane, çfarë do që të bëjë ambasada britanike, çfarë do që ata të thonë për drejtësinë, nuk zërojnë tek individ të cilët bëjnë ligjet në vendin tonë. Prandaj, njerëzit që shikojnë me kujdes EU i paraprin gjërave që SPAK-u tashmë ka në kurizin e vetë. Do e përballi këtë detyrë dhe do kalojnë mbi pushtetet e tjera, sepse jemi të vetëdijshëm që pushteti drejtësisë tashmë po e kalon pushtetin politik dhe po kalon dhe pushtetet e tjera. Pa do mundi të vendosi një lloj rregulli tek të tjerët, fatkeqësisht me atë që ndodhë ke Partia Demokratike lë shumë për të shiruar. Besoj që bjem bashkë dhe akord që është e pa pranushme që sistemi drejtësisë nuk po jep një verdikt për Partin Demokratike. Shumë e vërtet është. Është një moment, si që ndemoj sistemi politik, sistemin e drejtësisë, se sistemi drejtësisë tashi nuk e ndimon politikën, se nuk i jep fund të kalvarit. Çfarë mund të ndodhi dhe ky është një problem për Partin Demokratike, në qovë se Zoti Rama një ditë të bukur dhe shumë javë për para zjedheve, të shpalli zjedhet e para koshme. Kush dhe përfajsoj Partin Demokratike, cili individ të jetë kryesori për Partin Demokratike të grupit të rifemelimit, sepse grupit Zotit Basha dje. Dhe kjo është një nga gjërat më shqetësuese në mendimin tim, që kjo energji shumë e madhe parqohet në parlament, ndërkoj që nuk po shikon strategjisë se si do përballen me të ardhmen. Ndërkoj që javët kalojnë, po ngel edhe gati një vit e gjysë në mos ga bëjt zjedhet, ose diçka më shumë që nuk është pare të shumë, sepse akoma s'ka filluar reforma zgjedhore,
ju e kuptoni vetë të rjedhojat përse. Në fakt, zoti Andoni, në qofë se ne shikojmë këto zhvillime politike, por jo vetëm kaq, duket se tashmë Ilir Meta, pas një farkoj që ishte zhduku nga, të thoja nga ana mediatike, reagoj dhe ka sulmua përsëri SPAK-un. Ka sulmua përsëri SPAK-un, ka thënë deputet prej Nesh apo njerëz të Partisë Liris kanë çuar dosje në SPAK dhe SPAK-u nuk po merret me këto dosje. Por ajo që ngrihen pikpyetjet e mëdha janë çfarë fati politik do të ketë Ilir Meta në ecurinë e vet tashmë që Sali Berisha është goditur dhe a priori ka marrë një proces dhe ka një proces hetimi ndaj tij. Por fati politik i Ilir Metës, si do jetë, duke qenë se gjatë gjithë këtyre viteve ka qenë shumë i lidhur me Zotin Berisha dhe ju mundini dhe pak më shumë se si ata kanë punuar dhe kanë bashkëpunuar këto vite? Dyshoj që një çështje drejtësie e kopësitur si duhet të shkoj deri në fund për Zotin Berisha. Shikoni që pëndodh me Gërdecin. Evidencat janë gati të hapura, të qarta, dhe shikoni që edhe me këto evidencat qarta, sistemi drejtësisë nuk mundet dot që t'japi një verdikt final. Zotin Berisha e ke aktiv në politik, e ke njëri që për mendimin tim tamamat nuk është në klimaksin e vetë politik, është, jo kam thënë më parë, është në rënje, më shumë Zotin Berisha është faktor historik tani sa faktor politik, por berishizmi është i gjallë. Dhe njerëzit e Partisë Demokratike mbajnë me berishizmin pa Berisha tamam. Sepse po ta shikoni realisht, ata nuk janë të zotët që të pjellin një figurë alternative. Dhe ky është një nga problemet më të dha. Dhe duke mos shkuar dot drejtësia shumë para ke Zoti Berisha, llogaritë se sa e pamundur do jetë me Zotin Meta. Për shkak sepse gjatë kohës që ai ka qenë si presidenti i vendit, besoj ka pasur shumë mundësi që të riparoj shumë nga dokumentacionet për të cilat ai është i përfolur. Ndërkohë që kur ka qenë funksionar i Lëvizjes Socialiste për Integrim, ai ka mbyllur çështje të tjera. Dhe më vjen keq ta them që një pjesë e madhe njerëzve që kanë marrë pjesë në drejtësi ose në komisionet e timore kene, mbajnë turpet më të mëdha për këtë vend, me mungesën e integritetit, me mungesën e etikës elementare, por mbi gjitha me atë respekt për vendin, do më thënë. Në fakt, dhe nuk besoj që për Zotin Meta do ketë pasojat të mëdha, më besoni për këtë. Po politikisht do tjetë prapë në të njëjtin ritëm, mendoni, Zoti Andoni? Në qopë se grupi rithemelimit vazhdon me këtë lloj inercie, pa tjetër që ai do jetë faktor, por mos u çuditni në diçka që sa më shumë të bien kreditet e Partisë Socialiste, nuk është çudi që ai të bëjë një kapërcim dhe të shkojë prapë në familjen e vet, në familjen socialiste. E kuptoj. Fakt, Zoti Andoni, duket sikur është një strategji e politikanëve të cilët kanë vite që sundojnë, pëtoja ata aureolën e politikës, për të lënë një tokë djerë brenda opozitës dhe për më spatur element që të spikasin, element që të artikulohen, sepse ne shikojmë që shumë prej deputetëve cilët njerë kalonin kraun e Bashës, njerë kraun e Berishës, dhe këta ishin element që priteshin bëshin ministra, nuk ishin element që ishin aty dhe... Kjo të regon të mama të që thamë pak mërë para, që sistemi jonë demokratik është vërtet sistemi i pritë, dhe jemi gati përsëri në nivele parapolitike. Jo thjesht për këto kalime, po për shkak të paqartësisë ideologjike që kanë një pjesë e madhe njerëzve në qanë politik. Dhe kjo i shpjegon pak a shumë gjitha. Dhe në qoftë se shikoni me kujdes, vetë politikanët nuk po e amendojnë ose të bëjnë një ligj mirë për partitë politike. Po të ishte një ligj më i mirë, besoj që ta respektonin, se ke ne bëjnë ligjet mira, por nuk respektohen. Besoj që mund të kishim dhe një loj konfigurimi tjetër, po me këtë niveli të politikanve dhe të publikut, mos arroni këtë, sepse është publiku që i mban këta politikan, nuk besoj që ne do bëjmë gjëra kapërcime të mëdha. Është një fat i madh që më falni dhe këtë, që një pjesë e shoqërisë civile është pjekur. Më vjen shumë mirë që ka
gjithmonë më shumë individ që artikulojnë në nivellet larta, dhe besoj kjo është risia të shi në shoqërin tonë. Dhe një pyetje të fundit, fakt që lidhet drejt për drejt me kryetarin e Partisë Demokratike, Lulzim Basha, si u duket Lulzim Basha politikisht në këto momente dhe çfarë mund cilë e i për Partinë Demokratike? Më duket, në qofë se do më leoni të jemi sinqert. I sinqert, unë prandaj ju pyet sepse di që ju jeni vetëm i sinqert. Më duket më imbaruar se sa ishte në momentet kur qëndronte pas kuintave. Ky moment e ka treguar që është një politikan i cili le ta gëzoj dhe këtë mandat, nuk e di ndoshta me inercin mund të marrë dhe i mandat tjetër, por është politikisht është i djegur. Dhe mua më vjen keq dhe për njerëzit që janë djegin, sepse disa prej tyre janë individ vërtet me kredite të mira dhe mund të kontribonin shumë mirë, ndoshta për një formacion politik të së djathtës. Unë shpresoj shumë që të ngrihet një djath tjetër, por pak të element. Shpresoj një djath nga fillimi, me individ krejtëri nga shtresa shoqërore të tjera në vendin tonë. Nuk jam shumë tashmë që të bëhet taksative që rolin kryesor ta luajnë të persekutuarit, por e vlerësoj shumë që ata të kenë zërin e tyre ke një djath tjetër, po një djath që duhet të ndryshoj vendin tonë. Dhe jo një djath që të përshtasi qëndrimet e njerëzve të cilët nuk janë me Partinë Socialiste. E kuptoj. Zotë Andoni, ju falenderoj shumë për këtë intervistë. Falenderit juve. Ditë mirë. Kënaqësi. Ishim me gazetarin e njohur Ben Andoni, ku folëm për djathën shqiptare dhe për mundësitë që mund të ketë për shkuar drejt ekstremit të djath Zoti Berisha, duke ju rikujtuar të bëni subscribe në Dritare Televizion nga unë Ermal Peçi, miru pafshim.